Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Vetëm Allahun falenderojmë, dhe vetëm prej Allahut të ndihmë kërkojmë. E lutim Allahun e madhëruar me shiruesin, me shibërsin të na falë gjunahet dhe gabimet tona. Dhe e lutim Allahun e madhëruar të na bëj për të udhëzuarve në rrugën e drejtë. Forma e namazit. Si të falem, si është falur profeti, lavdërimit dhe pa që Allahu qofë të. Filimisht, namaz liu bën qëllimin për të falur namazin dhe për sakton në zemër namazin që të të fal. Kur qotë për namaz, këthehet nga kibla, qofë namaz farz apo na file. Falet në këmbë, por se nëse nuk ka mundësi, falet ullur dhe nëse s'ka mundësi ullur, falet shtrir në një anë pas taj futët lidhët në namaz, jep të këbirin e hyrës në namaz, duke thënë Allahu Ekber, dhe shikimin e drejton në vëndin ku du të bëjë seshtën. I ngrenë dy duart lartë, kur jep të këbirin, i të një të ko, kur thot Allahu Ekber, ose para së të thotë atë, ose pas të këtë thënë. Duart ingre i ngrenë dhe në lartësi e supeve, apo të veshëve, pastaj taj vendos dorën e djathë në, djath në bikurizin e dorës e majtë, dhe i vendos të dy e mbikra haror, pasi ka thënë të këbirin. Buri dhe gruaja nuk kanë dalim në këto që përmëndëm. Pastaj taj ledzon një nga lutjet e transmituara nga profeti i lavdërime dhe pa që Allah që ofshën për të. Për tyre, Subahana Allahumme wa bihamdike, wa të bara kesmuke, wa të ala gjedduke, wa ilaha ghayruka. Më pas thot istiadhen, e udhu billahi mine shëjtani pas të i thot besmelen, bismillahirrahmanirrahim, dhe lezën surën fatiha në gjdo rekat. është e pëlqyëshme të lezët pas fatihas një surët tjetër. Kur të mbaroj se lezuar i surën e dytë, pushon pak dhe ngre duart deri te supet ose deri te veshët thot Allahu ekber dhe bie ne ruku vendos duart mbi gjunjët dhe i kap gjunjën tërësisht me duart dhe i hap gishtërin sikur te zaptoj me duart gjunjët e shtrin shpinën dhe kokën e ngre në lartësinë e shpinës as posht dhe as lart saj kurse krahët i largon nga brinjët Kur është në ruku që të sohet dhe thot Subhan Rabbi El Adhim tri herë ose më shumë është të pëlqyësh të thot lutjet e tjera të cilat janë ligjësuara të thua në ruku Pas ta ngrit trupin dhe thot gjatë ngritjes se Allahul Allahu hamide, qoftë kër është imam, apo në sefalet vetëm. Dhe gjatë ngritjes nga rukuja, ngreduar dherit e supet, ose deri te veshët, që ndron në këmpë i qet, sa çdo gjymtyr të kthehet në vendin e saj. Vendos duart ndaj kraharor dhe thot: Rabbana walakal hamd. Qoftë ky imam apo nëse falet vetëm apo nëse është xhamat. Pastaj bie në sejdë duke thënë Allahu Akbar. Vendos duart para se të vendos gjunjët, nëse ka mundësi, dhe nëse së mundet vendos gjunjët para duarve ose e kundur ta. Kur të jetë në seshde, i shtrinë duart, mbështetet e kato dhe i mbleth gishtat të drituar drejt kibles. Duart, kur është në seshde, i vendos afer supeve ose veshëve, i ngre bërryllat nga toka dhe hundën me balin i prek në tokë. Gjithashtu gjunjët dhe majat e këmbëve i prek në tokë dhe majat e gishtave të këmbëve i drejton nga kibla. Kur është në sejshde, mbështetet në tërë gjymëtyret me të cilat bëtë sejshdja, të cilat janë bali, hunda, duart, gjunjët dhe majat e këmbëve. Kur është në sejshde, thotë, Subhana Rabbi El Ala, tri herë, ose më tepër dhe është e pëlqyëshme të thotë lutjet të tjera që janë të ligjësuara të thuhen në sejdë është e pëlqyeshme të lutet sa më shumë në sejshdë, sepse sejshdja është gjëndje komundësia, për të pranuar lutja është shumë shumë e madhe. Pastaj, ngre kokon duke thënë, Allahu Ekber, dhe ullët i qetë deri sa shdo gjimëtyrë shkonë në vëndin e saj, këmbën e majtë e shtrinë dhe bështetet të kajo, ndërsa gishtat e këmbës e djathë i përthyen në drejtim të kiblesë duart i vendos mbi kofshët dhe gjunjët e ti dhe thot në këtë gjëndje, rabbi këfirli, warhamni, wahdini, waruzukuni, waafini, wajburni, ose lutit të tjera të ligjësura që thuan midis dy sejtëve. Pasaj thot, Allahu Ekber, bje në sejtë për herë të dytë dhe vepron në të si shveproj në sejtën e parë. Kur të qëj kokën nga sejtëja dytë, thot, Allahu Ekber dhe ngrihet për në rekatin e dytë. Para së të ngrihet për në rekatin e dytë, i lejohet të ullet pak si ullja midis dy seshdeve, dhe kjo qëhet ullja e pushimit. E nëse e lë pa e bërë, nuk kanë dales, dhe nuk thuhet gjatë qëndrimi në të ndë një lutje. Ngrihet për në rekatin e dytë, duke më bështetur të gjunjet nëse ka mundësi, dhe nëse smundet, atëherë mbat në tokë, dhe vepron në rekatin e dytë si që veproj në të parin, përveç se nuk lezon lutjen hyrëse. Nëse përfundon në rekatin e dytë, ullet për të bërë të shehudin e parë, si që ullë midis disë dy seshteve. E vendosë dorën e djathë mbi kofshën dhe gjurën e djathë, dhe fundin e bryllit të djathë e vendosë mbi kofshë. I dorën e majtë të hapur e vendosë mbi kofshën dhe gjurën e majtë dhe imbleth gishtat e dorës të djathë, ndërsa gishtin e math e vendos mbi gishtin e mezit ose formon rreth me të dhe me gishtin tregues tregon me shenjë drejt kibles si shenjë treguese për një shmërin e Allahu të lartësuar. Pastaj ta lezon të shahutin në këtë luullje. pastaj ngrihet për në rekatin e tretë, nëse namazi është me tre rekat apo me katër. ngrihet duar gjë ngritjes, dhejnë lartërësin e supeve, ose të veshëve dhe thot Allahu Ekber e pasi që ndronë në këmbë vendos duart mbi kraharor si që, si që sjarua më parë në rekatin e tretë lezon vetëm surën fatiha e nëse dëshiron namazin e drekës lezon pas fatihas në rekatin e tretë dhe të katër edhe ndonjë një surë tjetër të të pas të falë rekatin e tretë, qohet për në rekatin e katër si që qua për në rekatin e dytë pas taj në fund ullet për të shëhutin e fundit dhe vepron në të si shveproj në të shëhutin e parë, përveç e shtrin këmbën e majtë poshtë kërësirit të djathë dhe e nëzirë në anën e djathë, dhe majat e këmbës e djathë i drejton drejt kibles dhe të ndenjurat i mbështet në tokë. Pastaj lexon salavatet pas të shahudit të fundit. Dhe më pas e lut Allahun e lartësuar ta mbrojë nga katër çështje. Allahumme, inni a'udhu bika min adhab jahannam wa min al-qabr wa fitnat al-mahya wal-mamat wa min fitnat al-masih ad-dajjal pastaj lutet për veten e tij me çfarë dëshiron për atë që ka dobi në fen e dynjan e tij pastaj jep selam dhe djathën assalamu alaykum wa rahmatullah Dhe sa të shikohet brendësia e mjekrës nga djathta jep selam në të majtën, në të njëtën form dhe kështu përfundon namazi. Dhe Allahu e di më se miri.